Qënga dita e parë, kur zbulua lidhja e Turkut me Gentën, kanë qenë në media të dy shteteve, asaj shqiptare por edhe turke. Genta dhe Usta madje kanë bërë edhe plane për të zgjeruar familjen në të ardhmen. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja të fundit nga show Bizi Vendor. Usta është ai që bën më shpesh dhurata, befasime, dedikime partnerës së zemrës. Dhe sot, dite pramte, saktësisht 2 ditë para se të vijshëm Valentini, e ka befasuar sërish me një dedikim kaq romantik. Jeta ime është shkëlqyer sepse ti je me mua. Më bën të lumtur dhe nëse ndihem i trishtuar dhe i lodhur. Bos sheshja jote e bën jetën time të bukur dhe fal teje, e gjithë errësira është duket. Të dua, sepse dashuria jote më çmend. Unë do të dua deri në fund të jetës, si më dhe dua të jem me ty gjithë jetën time. Shkroi Usta në postimin e fundit në Insta Story, duke e bërë vajzën nga Gjilani të njëjtë personi më me fat në botë.